Eh, faleminderit shumë. Ja, faktura Sa, i keni 118 euro 89 cent. 120 bone. Bone 120, bone, hiç s'o problem. A bone? Po. Eh, mirë, shkruj tash aty, se i ka unë në. Fal, ku me shkru? Shkruj, shkruj. Ma, Ku me shkru? Shkruj në fletore poshtë aty, se... Na nuk jem fletore, na nuk jem për këtë punë. Ajde, shkruj ti poshtë s'o problemi. Po, besim, a mund... Po, kush je ti? Unë jam menaxheri. A menaxheri qysh je? Po, nga A je mirë? A je mirë? Se ju pash pak, keni të lasha, a krejt në rregull? Ja, ja, krejt në rregull, krejt në rregull, çika mirë, o ka punën. I kujna je ti? Unë jam i Sadriu. Ci Sadriu? Sadriu, profesorit kimisë. Qyre, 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 i Sadriu. Qyre, ti, qyre. Po, ngo, e qysh e pate jam, Bislim? Po. Unë e qito i morra, fola dhe me këtë çikë, ja krejt unë ja shpjegoj. Po, 118 euro nuk ka... 120 unë e thash. Okej. Edhe ngoti, se me shtë rrogat arsimit ti pe din, se po shku fillon muja, to veç po ecin. Po. E mu dashit, mu dashit dhe kom një zjafet, Po. një nejt, e morra qito, e unë e kom një djalë, jashtë në Zvicër është, Po. e në mujt i pagu. Po jo, zotni, nuk e kem na me fletore me të shkrume, po vjen keq sinqerisht nuk e kam. Nuk e kem këtë praktik. Unë ju ju unë ju thash edhe babën e kam veteran të arsimit, edhe handballist ka qenë këtë. Po. Thash, djalin e kam Zvicër. Po. Me të parin, në mujt kam i pagu. Qe besa. Dëgjo, unë ju besoj veteranëve të arsimit se edhe babë, veç të lutem se na qet pozitë keq edhe mua dhe këtë vajzë. Te shkolla e. Po, jo, këtu ju pres, këtu ju pres. Do Hajde të nga tjeta. Ditën e mirë. He, ka dal? S'po të kujton, ajo? A mos po njem dika? A, qa të ku ke ti? Menaxheri. Eh, bash. E, djali... Qa, i qati, i qati, i qati, i qati. Qi, s'kom po, mo ti, Që të kujto, që shumë interesant, a pe din që jeni farë borxhi këtu që na toleru me patëm parasysh, punëtori arsimit, lam. Po. Një muj ditë me të prit edhe tre muj ditë u bënën si e kërka. E vërtet është, e vërtet, po të kom thonë që djali Zvicër, Po? në mujt, i pagun. Mos mujt, s'i pagun. Eu?